ndëruar shikues, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Mirë se takohemi edhe këtë ditë të këtij muaji të bekuar të Ramazanit me emisionin tonë dhe tuajin Lexojmë së Bashku. Emisioni i cili ju shoqëron për çdo ditë gjatë këtij muaji të Ramazanit, në të cilin lexojmë Kur'anin, fjalën e Zotit, duke shpresuar që të arrijmë kënaqësinë e Tij, në veçantë me që jemi në muajin e bekuar të Ramazanit, ku leximi i Kur'anit është prej adhurimeve të veçanta, të cilave duhet me ju përkushtu besimtari në këtë muaj edhe më shumë se muajve të tjerë. Në këtë emision, unë lexoj një pjesë të Kur'anit, ndërkohë, pasi të mbaroj, pranojmë telefonata tuaja, po ashtu edhe kemi musafir të ftuar, por të cilët i pranojmë me videolidhje. Jo këtu në studio tek unë, si herave të kaluara, por në përmjet videolidhjeve për shkak të rrethanave që tashmë i dim të gjithë. Do të lexoj faqen 279, ata që dojmë në përcjell, munden me hapë mushafin, faqe 279, ku unë do të lexoj këtë faqe. E'udhu billahi minash shaitanir rajim. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّهُمْ يَقُولُونَ إِنَّمَا يُعَلِّمُهُ بَشَرٌ لِسَانُ الَّذِي يُلْحِدُونَ إِلَيْهِ أَعْجَمِيٌّ وَهَذَا لِسَانٌ عَرَبِيٌّ مُبِينٌ إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وَأُولَئِكَ هُمُ الْكَاذِبُونَ مَنْ كَفَرَ بِاللَّهِ مِنْ بَعْدِ إِيمَانِهِ إِلَّا مَنْ أُكْرِهَ وَقَلْبُهُ مُطْمَئِنٌّ بِالْإِيمَانِ ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وَأَنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْكَافِرِينَ أُولَئِكَ الَّذِينَ طَبَعَ اللَّهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ وَسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم Shikues të nderuar, Allahu i lartësuar, në këto ajete që lexova para jush të kësaj faqe nga surja Nahl, tregon një kritik ose një akuzë të cilën e bënin i dhujtarët Mekas kundrejt pejgamberit alayhis salatu wasalam, duke dashur me përgënjeshtru shpalljen. Përveç që i thonin magjistar, i çmendur, trillues, të rrëfime, legjenda të parëve kështu me radhë, i than edhe se ty është të mësu dikush, nuk i ki prej vetës këto. Pra është një njëri që ajo është duke të adhon ty këtë mësim, këto ajete,
këto porosi. Dhe për personin që ata aludonin, ai ishte në fakt jo arab. Ishte një i ardhur për i vendeve tjera, romake bizantine, Suhejb ar-Rumi. Dhe nuk ishte arab. Dhe gjuha e tij, e keni pa njëri u cili emigron në një vend, sa do me qëndru, nuk mundet me e marë gjuhën e pastor si kur të popullet, përveç ata që linden ose që nga fëmiria jetojnë me të huajt. Dhe ndërsa Kurani fjale e Zotit është një gjuhë e kulluar arabe, një gjuhë që i mahnitte edhe poetet më orator të vendit. Por ja që duhet me bo një akuz dhe duhet me bo një shpifje. Ata të cilët nuk besojnë ajetet e Zotit, nuk janë të udhëzuar, nuk do të arrin udhëzimin e Zotit, dhe do të jenë të ndëshkuar në zjarën e gjehnemit. Nga që ai cili bën shpifje dhe gënjeshtër në emër të Zotit, nuk është ai që beson ajetet e Zotit, po pikërisht është ai cili nuk i beson. Pra i dërguar i Allahut, si besimtari më i vërtet, në asnjë mënyrë nuk do ta thonte asnjë shkronjë, po që se vetëm nëse Allahu kishte me e shpallë. Kur njëherë në jetën e ti, ai i dërguar i Allahut nuk ka gënyje, nuk ka bosh pifje në lojrat e ti, nëse mund themi, në shoqërinë e ti, a thu valë do të gënjente për Allahun krijuesin e gjithësisë, në asnjë mënyrë. Ata që pasi që pranun besimin, e mohojnë Allahun, përgënjështrojnë fejnë e ti, kanë dëshkim të rënd për ta. Përveç, për një kategori të njerëzit të cilët, do shta vjen në një situatë që detyrohen me e shfaq mos besimin. Do shta edhe me ofendu të dërguarin, edhe me fy fejnë, për shkak të një presionit të një dhune që pa besimtarët mund t'ja bëjnë në një situatë, e që kjo ka ndodhë gjatë historisë, prej kohës të Rasulullahit a.s. e ndodhë gjithmonë. Ku njerëzit detyrohen, apo ja vendosin kryqin, apo e detyrojnë me e thëndë një fjallë të mëzbesimit e kështu më radhë, por këta nuk kanë mëkat, madje nuk kanë faj, përveç pra, kur ata këtë gjë e bëjnë me urrejtje. Pra zemrë e tyre është plot besim, por e urrej një gjë të tilë, por e bëjnë nga detyrimi, nuk ka mëkat për ta. Dhe nuk dalin nga feja në asnjë mënyrë. Përveç ata që ndoshta pas një presioni, pas një joshje besat që mundet me ndodhë, ja hapin zemrën mosbesimit, kufrit, mohojnë të vërtetën, mohojnë fejnë e Zotit, ndoshta për një interes, ndoshta për një dobit kësaj dunjaje, e përçafojnë besimin tjetër nga i që kishen më parë, e normalisht që këta do t'jenë të ndëshkuar, sepse i kanë dhëmë për parësi të mirave të kësaj botës para mirësive, begative dhe shpëtimit në botën tjetër. Këta janë madje ata njerës të cilëve Zoti Madhnum ua ka vullos zemrat, sepse e ka pa madhrin e ti, në diturin e ti absolute, para se t'i krijoj krijesat, e ka ditur se si do të përfundon gjendje atyre, dhe i ka vullosur zemrat e tyre, sa që edhe nëse shohin edhe dëgjojnë, ata nuk mund të kuptojnë të vërtetën. Dhe gjithmonë dhe t'jen të shkujdesur nga thirja dhe vërteta e Allahu Gjelle Gjelaluhu. Të tila dhe t'jen të humbur. Por se Allahu i madhnum atyre njerëzit të cilët pasi e besuan Zotin e vërtetë, edhe u detyruan që të largohen nga vendlidja, të bëjnë hijret, për shkak presionit edhe dhunës, ku njeriu nuk mundet me shfaq besimin lirshëm, atëherë, nëse nuk ka mundësi me rezistu dhe është rrezik jeta, duhet largohet në një vend, në një hapësirë, ku do të adhuroj Allahun lirshëm. Dhe të gjithë këta njerëz që janë sprovuar në këtë mënyrë, po edhe ata të cilët janë detyruar që të ngrejnë edhe armën, edhe shpatën, edhe çfarëdo lloji që të jetë për ta mbrojtur veten, për ta ngritur fjalën e Zotit,
dhe pas gjithë këtyre sfidave bëjnë durim dhe janë të qëndrueshëm, le ta dinë se Zoti Xhelle Xhelaluhu është i plot mëshirshëm dhe falas i madh. Dhe gjitha këto peripeti, këto vështirësi, këto sfida që ndoshta njeriu ndonjëherë edhe mundet me rshit, me lajthit, por ndërkohë kupton të vërtetën, Allahu i lartësuar është ai që fal dhe mëshironshëm. Kjo ishte përafërsisht përmbajtja e këtyra ajeteve që lexova para jush, e tani linjat janë të hapura gjithnjë për të prit telefonatat tuaja, leximet tuaja të këndshme, me të cilat e zbukuroni këtë emision e na i freskoni zemrat tona me Kur'an. Kënde kemi në telefonatën e parë? Selamu alejkum. Aleikum selam. Urna? Unë jam Liana Ruhane. Liana, mirë se erdhe. Bukur shumë. A dëmë në e këndu një sure? Po. Mirë, ta dëgjoj. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wala nadhalamu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dha ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. La yamna bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima shaa wasi'a kursiyyuhu samawati wa ma fil ard. Man dha wala yuhituna min shay'in min ilmi illa bima shaa wasi'a kursi as-samawati ma fil ard wal ard wal ard wal ard wala ya'uduhu wala ya'uduhu wal huwal aliyul azim. Mashallah, bukur shumë Liana. Si ke mësu ti kët ajetul kursi jen? Me babin tu fal. Me babin, bukur shumë. Cilën klas po shkon? A jenë shkollë? Po, në klasën e parë, në klasën e dytë dalë. A, mashallah, mirë që në ke rritë mjaftushëm për me imsu edhe shkronja të Kuranit, apo ja? Po. Që me i ledzu suret edhe më bukur edhe më rjedhëshëm. A bën edhe që ka gjithëm? Po, gjithë se si. Urna? Selamu alejkum. Aleikum selam. Cila jeti? Njera honen, pa Prishtina. Edhe njera emrin të lute? Njera honen ka Prishtina. Mirë, hajde na thuj surën që ke përgadit. Bismillah. E shahadetin. Shahadetin dhe me thamë. Mirë shumë. E shahadullah e lalama. Ashadu illaha illa Rahmana, abduhu të lumt. Bukur shumë, të lumt, ishe mrekullueshme. Gjithë të mirë për juve. Vazhdoj me telefonata tjera. Aleikum. Aleikum, selam. Unë qënë Bilara Kreziu nga Prizreni. Mirë se erdhe Bilara. Qka ke përzidh për sot? Unë sot dhe të thëmë, elhamdulillahin. Mir, hajde me bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina s-siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. تلوم بلارا پر مرکولیه که ثان زوتی ترویت. السلام علیکم. زدت بیر پر تیو. علیکم السلام. تانی کیمی مسافیرین ایتیلی نا انکوادروهت مانتا ویدو لیدیس ده میر پریسی. Selamu alaikum. Aleikumu selam, wa rahmatullah. Po si je, Valdin? Po na ke haru, mërë djallë. A na ke haru, a qka u bë puna kështë? Jo, po, këtë veç që kom t'i gredi.
ju për gjithë aftë jesë së juve, më shumë knatësi se djesë motra nuk më ka për cilë mesajën. Ani, zote, të rujtë. E kanë shikua si regullt, kemi pasë musafir në studia, e kuptoj që tash i rritë, mashallah, zote, të rujtë. Por na intereson me ditë ku kem rri me Kur'anin që e ke pasë të mrekulueshëm, si në ledzim, si në memorizim. Qa ke bo me ta? Mirë, alhamdulillah, po munohemi. Edhe sidomos gjatë kësaj kohë të izolimit, sidomos edhe Ramazan më shumë, jam kom arritur më përkushtu më shumë, pse edhe më shumë kohë të lirë, alhamdulillah. Mashallah, mirë. E me memorizim, a kem rri dikon begi si mira? Mirë, alhamdulillah. Po. Mundohemi më shumë. Mirë, urojmë që sa më shpejt me kry krejt. Mirë, atëherë, çka po na këndon për remision? Që të këmë përgjith, faqën e parë të surës kafë. Mija shumë, hajde me bismillah. Audhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qaf wal Qur'anil Majid. Bel ajibu anjahum mundhirun minhum. فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد ما شاء الله بكر شام آل شو بني يوتيوب تماهير تا تكي تكنو هاتش كاو بوشتو يونا ما شاء الله مير شام تلوم تالدين ما شاء الله لدزيمي مرکولو شام بر مرکولي për çdo lavdat, Zoti trujt, e të dhash dhëtë mirë, e shëndet, e begati, e gjithë të mirat këtë botë, e shpëtim botën tjetër. Falinderit shumë për inkuadrimin. Amin, e dhëtë mirë për ti. A ki me dhona i porosi në i mesaj për fund? Në fakt po e kësha jep një porosi, për gjithë bashkë moshatorë të mi, që gjatë kësaj kohë të izolimit, ta shfrytëzojnë kohën sa ma shumë se nuk vjen shpesh kjo kohë, dhe më thonë kjo kohë e lirë, edhe unë, alhamdulillah, maksimalisht kom arritur të shqetësoj përveç edhe mësimeve shkollore që nuk po humbim, përmes mësimeve online, po edhe mi përkushtu më shumë mësimeve fetare, mësimeve të Kuranit. Të lumë, gjithashtu kjo është porosi e vazhdueshme, Zoti të rujt, që për në mele të kenë kujdes, edhe jemi në Ramazan, edhe në vetë izolim, në karantin, ka ma mirë se me shfrytëzu, më ju përkushtu leximit e mësimit, vazhdimisht. Zoti të rujt, Aldin, faleminderit shumë për inkuadrimin. Gjithë të mirë për ty. Mirë, atëherë kalojmë tani në telefonata me shikues të tjerë. Shofim kënde kemi në lidhje. Orna. Unë kam dëshime të një shure. Si
Si e ke emrin të janë, atë rëgon njëherë dhe për nga i. Bihë nga Rawiti. Dhe Biha, cilën surë dhe me thanë? Iza Gja. Mirë, hajde ta dëgjojmë. Euzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aytan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Mashallah, të lumë dhe Biha. Falenderojmë shumë për telefonatën. Gjë të mirë për ty. Selam aleikum. Aleikum selam. Kalojm telefonat tjetër më një herë. Emir presim shikuesin e radhës. Orna. Po? Selam aleikum. Aleikum selam. Orna, na trego emrin, prej nga je? Ne kemi nga Belgjika. Po na telefonon prej Belgjike? Po. Mirë, shumë që ke marr lidhjen. Bukur shumë Zekeria, a do më na thonë një sure, a çka do më lexo? Hajde ta dëgjoj. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wal layalin 'ashr wash shafi wal watr wal layli idha yasr. Hal fi dhalika qasamun lidij. Andan ta'a kayfa fa'ala rabbuka bi'ad. Irama dhatil 'ibad. Allati lam yughlaq mithluha fi al-binad. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين تغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فآمى الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فليكون ربي أكرمان وآما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه كي يكون ربي أهانان كلا بلا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون الملاء جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأن له ذكرى يقول يا ليتني قدمت الحياة فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يثيق وثقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عباد وادخلي جنات Udhulli gjenneti. Mashallah, Zekeria. Si e ke mësu këtë surë, ka është gjatë? Udhulli gjukë e ka pak. A je duke shku, a ke shku, a ke për cilë mësimin me naj gjami, apo me prendret? Po, në gjami Albanet. Mashallah, në gjami në imam Albanet, apo? Të lumët. Jo, imam Godet, qësë në Berisha. Po, po. Po, gjamia ka emrin e Sheikh Albanit, apo? Po. Mirë, zoti ju rujt, tashmë e keni gjamin e re. A bëne të vloj... Po, po, gjësëse. Mirë, hajde të dëgjojmë vlaun. Sa aleikum. Aleikum, selam, vlaj. Cili jeti? Sulejmani. Sulejmani. Mirë, Zekiria me Sulejman. Hajde, Sulejman, ti qka dhe me në këndu? Elkavja. Elkavja. Hajde me bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qariya. Wa ma adraka mal-Qariya. Yawma yaqulu an-nasu kal-farashi al-mabthuth. Wa taqulu al-jibalu kal-ihni al-manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fihi shaddun radiyah. Wa amma man ghaffat mawazinuhu فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية ما شاء الله سليمان تلوم تذتي تعلم ديرت شوم إشت تمرك الله وشم الله شكرا لك جدات مرتي هذا يوه زوتي أشبر بليف مجدت ميراتتي كالوهم تلفونات تيتر
alaikum. Orna. Jam Akida e Qirin nga Prishtina. Akida? Po. Mirë se erdha Akida. Çka do më na këndu? Dua ta them surën Adiyat. Mirë. Hajde me bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Walladiyati dabha. Falmuriyati qadha. Falmuriyati subha. فأثنى به نقعا فوسعتنا به جمعا إنا الإنسان لربه لكنود وإناه على ذلك لشهيد وإناه له بالخير لشديد أفلا يعلم إذا بصير ما في القبور وهسيل ما في الصدور إِنَّ رَبَهُمْ بِهِمْ يَوْمَ إِذِكَ خَبِيرٌ Të lumë të Akida, Zotit Rujt, falimderit shumë për telefonatën. A mundet e vlojem? Po, gjithësësi. Selam aleikum. Aleikum, selam. Jam Akon Beqirin nga Prishtina. Mirë se erë dhe bukurash. Do të sem... Kul vëllahun, kul vëllah, bismillahirrahmanirrahim. Kul vëllahu e had, Allahu samad, lem jo let, o lem jo let, o lem jo kullahu kosovën ne had. Të lumët, Akon, shumë bukur e ke thanë. Kush jo mësën juve suret? Mamin. Mamin i mësani, bukur shumë. Po shkronjat e Kuranit, a keni vendos me imsu, apo i keni imsu ma heret? A një bogati? Po. Mirë, në shalë, gjatë pushime verore, dhe ti imsani sigurisht. Zotë ju rujtë, gjatë mirë për juve, kalim telefonat tjetër. Aleikum. Aleikum, selam. Jamë Abdullah nga Prishtina. Mirë se erdhe Abdullah, qka do me na këndu? Surën El Kadr. Mirë, hajde me bismillah. Euzu billahi minash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Wa ma adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alf shahr. Tanazzalul malaa'ikatu war-ruhu fiha. بِإِذْنِ رَبِّهِمْ مِنْ كُلِّ أَمَرٍ سَلَامٌ هِيَ حَتَّى مَطْلَعِ عَيْنِ الْفَجْرِ ما شاء الله تلوم عبد الله فلندرهم شو أبنا بمكرة بعد فاتيتر السلام عليكم أمي ميدا نفسينا أنا على عمرين ميدا نفسينا مير سير ده إيش كده من هذا الزوجة سورة تكاثر تكاثر Hajde me bismillah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun. Thumma kalla sawfa ta'lamun. كلا لو تعلمون علم اليكين لترعون الجهيل ثم لترعونها عين اليكين ثم لترسلنا يومئذ عن النعيم ما شاء الله تلوم تلوم تيردا فعلم ديرت شون بر تلفوناتا السلام عليكم جزات مير بر يوفا كالاني بوكور عليكم السلام واشدوي تلفونات تيتر مني هر Orna. Jene emision, hajde. Na thuj emrin. Pre nga je, qka do me këndu? Pak ma shpejt. Apo na dëgjon? Na dëgjonin e për mjetë telefonit, se kështu vënohen bisedat, ma shum. Orna, jene emision. Mirë mund të kalim të lidhja tjetër, marrim shikusin. Urdani? Jene lidhje, jene mision, jene hoxhën, që pëtër ma shumë?
Hajde, ti po të prese. Orna? Orna. Selam aleikum. Aleikum selam. Po si e ke emrin ti? Erda mi klasnice. Erda. Sa vjet i ke Erda? 5. Mashallah, bukur shumë. Çka do me na lexuti? Çka do me thon? Cilën sure? Elhame. Elhame, na ke mësu mirë? Po. Hajde ta dëgjojmë. Elhamdulillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah. Rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayri al-maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Amin. Mashallah, mashallah. Të lumt Erda. Kush ta mësoi ty këtë sure? Selam aleikum. Aleikum selam. Bukuroshe, Zoti të ruajt, të dhash dhe të mirë. Gjithashtu edhe juve, ju falenderojmë që na telefononi dhe na gëzoni. Kalojmë telefonat tjetër tani. Alo? Por, no. Unë jam Harisa e Sufe, pre Prishtina. Mirë se erdhe, Harisa. Unë du me këndu surën Asar. Surën Asar. Hajde me bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal Asar. Inna l-insanu l-fi husar, inna l-ladhina wa amanu salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bil sabr. Bukur shumë, Harisa. Të falenderojmë shumë. Po ti kusht i mësën surët? Nga prindërit. Nga prindërit i mësën. Mirë shumë. Zotit rujt, faleminderit shumë. Faleminderit. Zdo të mirë për ty. Kalojmë telefonat tjetër. Mi e shkojmë të një dhe të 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 A banë dhe ishte me shumë video lidhje me babin edhe me motrën? Po, si jo. Vetëm qëndroni në lidhje edhe mërë stafi ju të regonë se si me u lidhë në video. Në regull, selam aleikum. Mëse mbyll telefonin dhe komunikoni me stafi. Ndërko po e marim lidhjen tjetër. Ornani? Vazhdojmë, jemi në emision dhe drejt për drejt, po i presim telefonatat tuaja. Orna, jemi në emision? Po. Hajde, na thuj si e ke emrin? Vlera Sahite. Vlera? Pre nga je? Nga Drenose. Mirë se edhe Vlera, qka do me thonë të cilën sure? Bismillah. Hajde me Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Alhamdu. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alayhim. Ghayri maghdubi 'alayhim. Dalin. Amin. Amin, të lumt Vlera. Pak një nga të rejmi vogël, se ndoshta po të pengon televizori, tu e dëgju vetën. Me gjithat, besojmë që e ke mësu shumë mirë. Kusht ta ka mësu ti surën Fatiha? Selamu aleikum. Aleikum, selamu, rahmatullah. Mirë tani këthehemi të video lidhja, të shofim kënde kemi musafirin e radhas. Dhe mirë presim. Abdullah? Ha?
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hacı Abdullah, çüşi. Ne? Sipo kalan. Aye, mir. A başkan şkol? Mir. Cilin klasi? Kindergarten. Ah, maşallah. Para... Maşallah, mir. Adamın athan një sure? Po. Hajde me bismillah. Hajde, fillaj. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi Rabbil alamin. Veylul likulli humazatin lumaza. الذي جمع مالا وعدد يحسب أن ماله أخلد كلا لينفغن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على أفئدة إنها عليهم مقصد في أمد ممدد ما شاء الله ما شاء الله بكرة شكثان پر مرکولي شو شم سوتي كت سورة؟ ما بابين؟ ايو باب ما بسارتن ما بسارتن Mirë shumë, e pas kemë su shumë mira, kemë su edhe sure tjera? Po. Të lumë, bukurash, e ke thonë për mrekulli, Zotit rujt, e të da gjdo të mirë, shëndet e begati e mirësi të pa fundëme. Shumë falim derit, Abdullah, kaloni bukur, kemi telefonatën e fundit përsat, e mirë presim. Salamu alaikum. Aleikum, salam. Prijin nga Feshtina, përdu me i mështu disa jetë në këta surë Ali Imran. Mirë, jemi në fund të misionin, do shta nuk e kishëm gjatë. Jo. Me gjithat, hajde filloj. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد Mashallah, mashallah, të lumë të afrim për këtë ledzim të bukur e të rjedhëshëm. Zotë ishë për bleft, mishte telefonata e fundit dhe këndshme. Zotë ndëroft, atëherë ne ju falendrojmë shumë, ju e shikus të ndërumë që në ndishtin këtë emision, edhe ju e që në telefononi e në gëzoni. Ne vazhdojmë kështo dherin fund Ramazanit me lejnë e Zotit.
e jo të qëndroni me pistivin, qëndroni afër Kur'anit, lexoni, mësoni, bëni ibadet në këto net të bekuame. E ne prapë shpresoj që takohemi nesër përsëri deri atëherë. Ju përshëndesim me selam. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.